brapa kur u ktheve në shtëpi, si ishte gjendja jote psikologjike? Gjendja ime psikologjike ishte pakeron. Edhe ne ishëm pjesë tonkthit, ka bova ki, kur kam qenë fjet, jam qunë notën edhe kum kap drejtorën, mu ka dukë si kur pe kapi mitraluzi. Ka qenë nga kesë psikologjike, përjetum masakra, përjetum gjana të mershmerdi. Ndërko, mua më bërë shumë përshtypje që gjithë kjo mirë njoje, familje jote fliste non-stop për familjen, për mikpritjen shqiptare. Si ka mundësi që ju gjithë këto vite nuk u bët do të bashkë? Ishke gjithë shka emergjente mëse u këthy në përshtepia ardit edhe u duket mirë me mërmetim. 350 shpi fshati jonë, vetëm 2 shtepi kanë ngelë pa u djek nga lufta, pa u bërë shkru me hi. Edhe gjithë shka ishke emergjensë. Në 21 tëtor, 1999, neve në ndodhë një tragedi ardit. Vlaj jo një vogël që kishtë qenë refugjat në familjen shkurti, bjen mina, zbashku me një kushëri tonin, edhe një bashkë qytetar tonin. Vlaj im ka qenë 14 vjetë, djali kushërinit ka qenë 12 vjetë, ndërsa i bashkëvendosi tjetër ka qenë 16 vjetë. Duke lozër edhe ajo ka eksplodu. Edhe nga i moment ndryshoj edhe jeta jonë, sepse gjdo ditë presi imi këthy në shpi, deri me 21 tëtor, baba im s'ka pas natë në bramje që nuk nga ka pas biset familjen shkurti. Edhe kur bajke nana, edhe kur nata darken, prapë se prapë thëjke, këtë ushim e kemi hongër në librasht. I lidhë këtë gjithë mund me, sepse kishë kalu jashtë zakonisht. Nga jo datë, ndryshoj rrjedhja historisë familjes tonë. Sepse ne mendum që me 13 qërshorë do të të qlirëm edhe do të jetë gjithë shka bardhë, për kundra zina vazhdun, shumë tragedi. Pas si vdijgjvloj, baba diagnostifikohet me smungjen e kancerit. Është dorë trajtime shumë vjeqare, që në 2005 në lajnë ndroj jetë. Dilë ke një penges që ne mos të arrim, shkojmë për vizit, ta falenderojmë, sepse kur kishëm nevoj, na mas shumëti, ata ju gjetën prakë. Ndërko, edhe vetë familje shkurti, më pas ju mësuat që i kishtë ndodhur një tragedi. Edhe familje shkurti ju ndodhur një tragedi në 2018. Djali Jakub Shkurtit edhe reja, nusja Jakub Shkurtit, dhe thot, nusja djalit Jakub Shkurtit, ndodhur një aksident në Greqi. Dhe humbin jetën. Humbin jetën. Prapë edhe në atë kohë, zotë Ardit, ne nuk mundu me shku për ngushëllime, nona jo në ishke me smundjen nga zemra në spital. Kështu që nuk arë, dilke një penges që neve në pengojke mos tako me familje. E po sot nuk asë një penges. Po pikrisht e komenduar shumë gjatë. E komenduar shumë gjatë. Ardit se si të falenderoj njërë publike, njërë më madhështore familjen shkurti për mikpritin që i ka po familje sime. Faleminderit që në zgjodhe. Për këto... Për këto ju jam shumë mirë njës juve, stafit ju që më kanë prit njërën matë mirë të mundshme, njërët mërkullushëm, që une e kam di vetën të qliruar nga një amanet që më kalon baba.